precedente të mëshëm. Fat, zonja Mandia përmendi standardin dhe ku bëhet fjalë për dy standarde do të thotë që nuk kemi më drejtësi. Ne sot kemi zotin Berisha i cili merret në akuz, por në fakt nuk kemi të bëjmë një akt korruptiv. Nuk kemi të bëjmë një vepër penale për korrupsione, nuk kemi të bëjmë me profitim, nuk kemi të bëjmë me humbje që ka pasur shteti në atë kohë si pasojë e kësaj gjëje. Dhe bëhet fjalë për kthim prona që ka nisur në 2004, është firmosur nga vet zoti Rama, më pas ka marrë vulën e ish kryeministrit në atë kohë, zotit Nano. Pra është një proces i cili ka shkuar në vimësi. Dhe ka prekur disa qeveri. Dhe ka prekur disa qeveri, ka prekur disa ministra dhe vazhdon të jetë vet. Tani çfarë ndodh kur merret një ish kryeministër i cili pas ka ndryshuar ligje, pas ka bër projekt ligje për të përfituar dhëndriti. Po mirë. Jemi në këtë pikë, shumë mirë. Dhe flasim tek standardi, kthehemi ke standardi. Çfarë ndodh me VKM-t që janë dhënë tek Garda e Republikës, ku janë përfshirë zyrtar shtetëror? Çfarë ndodh me kullat që janë ndërtuar te liçeni, prapë me VKM-n, ku ka interesa biznesi dhe jo vetëm? Çfarë ndodh me kullën brenda në Tiranë, ku do të ndërtohet dhe thuhet që do të ndërtohet, po do prishet, po do bëhet, po do s'do bëhet? Pra, a kemi edhe këtu vendime të Këshillit të Ministrave? Dhe në qoftë se krijohet ky standardi ala Berisha, ku përgjësia bie ke kryeministri, atëherë ç'do të ndodh me incineratorët, ku kemi prap VKM, ç'do të ndodh me koncesionet e tjera, ç'do të ndodh me sterilizimin? Pse shpëtohet Beqa? Pse shpëtohet Çekapi? Pse shpëtohen zyrtarët e tjerë? Ne kemi parë këta zyrtarë që kanë ardhur në dyert e SPAK-ut, janë pyetur. Ka pa dhe ata kryer bashkiakt të cilët kanë qenë të përfshirë në çështjen e incineratorëve. Janë pyetur dhe janë lënë të lirë. Dhe askush nuk përgjigjet për ta. Ka një vakum në fakt informacioni nga ana e SPAK-ut në lidhje me hetimet ku bëhet fjalë për zyrtar dhe ish zyrtar. Apo dhe për ata zyrtar të cilët sot janë pjesë e qeverisë dhe në qoftë se nuk janë pjesë e qeverisë, janë njerëz po aq të rëndësishëm që luajnë role shumë të rëndësishme për sa i përket edhe xhirimit parave apo kushteve që kanë me partnerë ndërkombëtar. A është kjo një mbrojtje që i bëjnë vetë qeveria dhe a është SPAK-u në presion? Kur ne ja bëmë këtë pyetje drejtuesit të SPAK-ut, sigurisht që pati një reagim shumë të beftë dhe shumë të ftohtë. Ne nuk kemi presion nga askush në çështjet që bëjmë, pasi prokurori është zoti dosjes. Nëse prokurori është zoti dosjes, pse zoti Berisha atëherë apo një vendim i tillë për arrestimin, në fakt ne kishim informacionin që bëi fjalë për familjar të ngushtë zotit Berisha. Dhe jo vetëm për dhëndrin e tij. Kishte informacione paraprake. Po ka informacionet e tjela, janë akoma, tani se janë ndruar letrat, apo se çështjet janë marrë me rend analfabetik, apo jo, kjo duhet parë se çfarë do të ndodhi në ditën e vijim. Por, a luan kjo